Tenori shqiptar kosovar Ram Lahaj, diaspora shqiptare pasqyrë e identitetit kombëtar. Tenori shqiptar me famë ndërkombëtare Ram Lahaj ka vlerësuar lart rolin e diasporës shqiptare, duke e cilësuar si pasqyrën më të mirë të identitetit kombëtar dhe një shembull të fuqishëm të integrimit në shoqërinë perëndimore. Në një deklaratë publike, Lahaj shprehu krenarinë për ndikimin e Mërgatës në vendet ku jeton dhe nënvizoi se integrimi i saj është një dëshmi e ruajtjes së vlerave dhe përfaqësimit të denjtë të kombit. Ai kujtoi me emocione koncertin e mbajtur në Gjenevë të organizuar nga Konsullata e Kosovës, duke cilësuar se një nga momentet më të bukura dhe inspiruese në karrierën e tij, që promovon kulturën dhe vlerat shqiptare në arenën ndërkombëtare. Në këtë ngjarje, Lahaj pati nderin të performojë së bashku me sopranën Marigona Çekrezi dhe pianistin Kemal Kan, të cilët e shoqëruan në disa nga aktivitetet e tij artistike. Deklaratat e tij kanë marrë vlerësime të shumta në rrjetet sociale, duke rikthyer fokusin tek këndësia e diasporës në ruajtjen dhe promovimin e identitetit shqiptar në botë.